Mirëmëngjesi, si e zgjuar sot, si ka filluar kjo javë për ju në deskun e Vas Tour Operator? Mirë, ka filluar një javë shumë e bukur, me diell, edhe pse pak ftoht, por jemi okay. Ne kemi atë nxemjen tonë sa po vim në zyrë, sa po ulemi në desk, sepse kemi gjithandej kërkesa, pyetje, informacione dhe normalisht jemi në dispozicion të klientëve. Absolutisht. Ne po ikim në Dubai sot dhe unë e di që Dubai është gjithmonë në përgjithësi sold out. Më thuaj pak i zhbëhet me datat e tjera. Ke shumë të drejtë në fakt, sepse nisja e ditës së djeshme, si që e anoncuam edhe javës së kaluar, ishte tashmë e shitur sold out, por edhe nisjet e radhës, që është data 12 shkurt, prapë ditë e hënë, e kemi edhe këtë grup të mbyllur dhe sold out. Gjithashtu për nisjen e radhës me datë 14 shkurt, është dhe pak e veçantë kjo datë, përpos pjesës se është dita e Shënvaletinit, dita e të dashuruarve, por udhëtimi dhe nisja e Dubajit është me 5 net dhe 6 ditë qëndrimi. Edhe këtu kemi vetëm vendet e fundit, kështu që nxitoni, sidomos ju të tre dhe sidomos Marseli, sepse gjithmonë e lë për në moment të fundit dhe pastaj qëndron në këmbë. Dhe nisja 19 shkurt, po ashtu jemi në vendet e fundit. Dubai, ju siç e dini, ka krijuar tashmë një standard në cilësi dhe në shërbim, nga i cili klientët kur shkojnë absolutisht kthehen sërish në këtë destinacion. Normalisht është dhe pastaj paketa e ofruar nga Vas Tour, e cila e bën Dubajnë edhe më të pëlqyeshëm dhe më të tërhequr nga klientët, sepse është një paket që përfshin të gjithë ato vizitat në pikat më karakteristike dhe atraksionet më të veçanta të Dubaj. Nisur nga ndërtesa më e lartë Burj Khalifa, vizita në Miracle Garden, në pishinën më të madhe dhe të sërë më botë, e kështu me radhë. Kështu që Dubai do shkojmë dhe do kthehemi sa herë që ne të kemi dëshirë të provojmë dinamizëm dhe adrenalin. Fantastike. Jo më kot unë kam Dubai në vendin tim të preferuar, sepse ai që kemi shkuar kemi kaq shumë gjëra dhe të gjithë shqiptarët tashmë e kanë vendin e tyre të preferuar. Por jemi pak në dilemë, Isuljana, se kemi kaq shumë oferta, është 14 shkurti përpos Dubajit që tashmë e dim. Ku mund të shkojmë tjetër? Ku tjetër, Marsel, mund të celebrohet dashuria se në qytetin e dritave? Ku tjetër mund të ndjejmë ato kohërat e shekujve të kaluar me atë veçantin, me atë karakteristikën që na sjell vizita në Paris? Ju e dini tashmë që ne kemi rezervuar një paketë dhe do ishte një dhurat e pa arrueshme për gjithë njerëzit tanë të zemrës, paketa e Parisit me datë nisje 14 shkurt. Ka një çmim fantastik për vetëm 499 euro personi. Është një paketë e cila përfshin gjithçka, sepse edhe hoteli në të cilin do të akomodohemi dhe do të qëndrojmë është në një nga lokacionet më të përshtatshme ku gjendemi afër monumenteve më pikante të Parisit. Gjithashtu kemi edhe turet opsionale të cilat do të zhvillohen nisur nga Disneyland dhe shëtitja në lumin e Senës, të cilën ditën e 14 shkurtit do ta bëjë më shumë se magjike dhe më shumë se të veçantë. Absolutisht. Dhe mirë e the, Isuljana e dashur, ku më mirë se sa në Paris. Por tani jemi në dilemë dhe sa mirë që kemi zgjedhje në fakt për të shkuar për ditën e të dashuruarve, qoftë në Paris apo në Dubai, ku kishin mbetur vetëm vendet e fundit, siç u tha dhe Isuljana, kështu që i ftojmë të gjithë të nxitojnë dhe të rezervojnë në Vas Tour, që të kenë kështu mundësinë dhe t'i prekin nga afër të gjitha këto destinacione. E dashur, ne të falenderojmë pafund për të gjithë kohën tënde, e dim që je shumë e zënë dhe nuk duam të marrim më shumë kohë, por do të shihemi sërish gjatë javës. Falenderoj shumë që jeni gjithmonë pranë nesh dhe me ne. Gjithë sa më të marë. Gjithmonë, të përshëndes. Falenderit, më u pafshim. Përshëndetemi me Isuljanën dhe vazhdojmë udhëtimin drejt Dubajit.